Disa njerëz nuk e shohin sa shumë bën për ata, por e shohin vetëm atë që ti nuk e bën. Mund të jesh pranë tyre 100 herë, por një herë nëse nuk je, vetëm atë e mbajnë mend. Mund t'japësh gjithçka që ke, por një gjë që nuk mundet ta japësh, bëhet problem. Ata mbajnë mend gabimet tua dhe harrojnë çdo sakrificë që e ke bërë. Nuk do të kënaqesh kurrë një njeri mosmirënjohës. Sado që t'japësh, nuk jetë kurrë e mjaftueshme. Sado që përpiqesh, ata gjithmonë do të gjejnë diçka që mungon. Ata nuk shohin çfarë ofron, por çfarë mungon. Mos e lodh veten duke u përpjekur të kënaqësh njerëz që refuzojnë të shohin përpjekjen tënde. Disa njerëz nuk duan të të vlerësojnë, duan të të shterojnë. Ama ti mos harro, energjia jote është e kufizuar. Jepu energjinë atyre që e vënë re, që thonë faleminderit, që shohin përpjekjen, jo vetëm boshllëqet. Ti meriton dikë që sheh gjithçka që bën, e jo dikë që numëron vetëm atë që nuk e ke bërë.